Përfundoj projekti policisë për një shtator të sigurt. Në shtëpinë e kulturës në shtim u bë shpërndarje mirënjohjeve, falënderimeve për ndihmtarët si dhe për implementuesit të projektit dhe pjesëmarrësit në projekt. Naimi Smali, kryetar komunës së shtimit, se vlerësoi lart bashkëpunimin polici komune dhe anas jetës. Sot është nder për ne që bashkarisht jemi në momentin e kurorëzimit të një projekti të suksesshëm, i cili sipas mendimit tim jep dy mesazhe. Mesazhi i parë është një bashkëpunim mes policisë së Kosovës dhe institucioneve tona mund të ketë një impakt shumë të rëndësishëm në qytetin tonë. Dhe projekti i përzgjedhur me nxënës që të marrin një ujit bazike mbi rregullat e komunikacionit dhe cilësinë e komunikacionit, mendoj se është një nga projektet shumë të rëndësishme sepse i mundson të rive tonë që të njën ma shumë me trafikun dhe njëkosisht të kenë në mëmurët e tyre se qka dhe si mund të silë minister në trafik. Një falendrim një veçanë shkon për ekipin e policisë Kosovës i cili ka punuar bashkarisht me këta nxënës edhe në punën teorike në njoftimin me rregullat elementare apo bazike për rregullat komunikacion, por njëkosisht edhe në asistimin e tyre apo mësimin praktik drejt në komunikacion, pra në rrugë tona. Kështu, mendoj se ky projekt nuk do tjetë projekti, por dhe i vetëm i cili do të realizojmë bashkë me policinë e Kosovës, por Komuna Shtimes, drejtorit të cilat janë në pranë Komunës e Shtimes, do jenë shumë të hapura që bashkë me policinë e Kosovës të identifikojnë edhe projekte tjera të cilat kanë karakter të edukimit të brezave të rije, posaçërisht të nxënësve të shkollave fillore, me qëllim që t'i ofrojmë edhe informacione të tjera të rëndësishme të cilat janë një mundësi apo një eksperiencë që mund të na vijë nga policia e Kosovës. Edukimi për trafikimin e qenieve, edukimet të cilat mund të jenë në menjanimin nga substancat narkotike, nga sjellje të tjera devijante të cilat në këtë rast do të ndihmonin që shoqëria jonë të kultivojë në kushtet më të mira. Prandaj edhe një herë zoti komandant, ne ju falenderojmë ju dhe gjithë policinë e Kosovës e cila ishte pjesë e këtij projekti dhe nikosisht një falendrim i veçantë shkon për mësimasit të cilët dhe drejtorët e shkollave të cilët kanë përkrah këtë iniciativë, ndërsa ju nxënës të dashur ju urojmë dhe ju përgëzojmë për gjithë ato të arritura dhe suksese që keni mund të merrni gjatë këtij trajnimi. Faleminderit. Në këtë ceremoni të ndarjes e mirënjohjeve në kolonili, drejtorisë rajonale të Ferizajt Gazmend Hoxha falenderoi implementuesin dhe pjesëmarrësit në projekt. Është nder dhe privilegj që sot ndodhem para jush dhe bashkërisht të kurorëzojmë projektin e përbashkët të policisë Kosovës, sesionit policor shtimes dhe komunës së shtimes dhe drejtorisë arsimit që ne kemi titulluar se mi kodifikuar shtatorin i sigurt. Për qëllimin e këtij projekti foli me harret komandantin, nuk kisha zgjat shumë. Qëllimi gjithmonë është i mirë, domethënë ne të ofrojmë një vendisim sa më të madh të nxënësve tonë kur kanë të bëjnë me sigurinë në trafik, sigurinë në shkollë. Edhe shpresojmë që sadopak kemi arritur që një pjesë të kësaj ligjërate ta përcjellim tek ju dhe të arrijmë efektin e duhur që në vazhdim të këtij viti shkollor ne mos të kemi fare viktime apo të kemi sa më pak të lashe në komunikacionin e mos ku janë përfshirë apo mund të jenë përfshirë nxënësit. Unë dua të falenderoj kryetarin e komunës që na ka mbështetë këtë projekt, po ashtu edhe drejtorit e komunës, jo vetëm projektin e lartësegur, po edhe gjitha projekte tjera që ne kemi pasë si policia e Kosovës. Komuna Shtimes ka qenë një ndër komunat që na ka mbështetë pa rezervë në çdo ofertë, çdo iniciativë që ne kemi pasë me qëllim të përbashkët të ofrimit të një sigurie më të madhe për qytetarët e komunës tonë. Në këtë rast, qytetarët tonë janë më të ndihshëm, janë fëmia, janë nxënësit tonë dhe besoj që ja ka vlerë të punojmë dhe do t'ja vlerë të punojmë edhe në të ardhmen. Unë vlerësoj që ky projekt është realizuar me sukses plot, edhe ju garantoj që policia e Kosovës do të ketë projekte të tilla në të ardhmen, në mënyrë që ne të krijojmë një ambient sa më të mirë dhe sa më të sigurt për nxënësit e fëmijët tonë që të lëvizin lirshëm edhe po ashtu si në shkollë edhe në anasjelltas në për qytet. Unë i falenderoj gjithëve, po ashtu i falenderoj ekipin e
policëve të Kosovës në asasioni shtimes që kanë punuar me këtë nxënës, edhe po ashtu një falënderim edhe për drejtorët e shkollës së arsimtar që kanë mbështet projektin. Faleminderit shumë. Enver Avdyli, komandant i stacionit policisë në shtime, falenderoj shkollat e shtimit dhe komunën për mbështetjen në këtë projekt. Si që tha, arsyeja pse në sodim e këto, është projekti shtatori sigurt, që policia ka realizuar në bashkëpunim me drejtorinë e arsimit dhe drejtorit e shkollat fillore komunën e shtimës gjatë muaj shtator. Fol një bashkëpunimi të mirë që ne kemi pas me drejtorinë e arsimit, këtë projekt e kemi realizuar me mjaft sukses, andaj arsyeja pse sodim e këto, është që edhe zyrtarisht ti falenderojmë gjithë ata që na kanë ndihmuar në realizimin e këtij projekti. Qëllimi i projektit ka qenë që nxënësve të shkollave fillore t'i ofrojmë disa njohuri elementare sa i përket rregullave të komunikacionit me tekst të veçantë, rregullat që kanë bënë me këmbësorët si pjesëmarrës në komunikacion. Andaj për të realizuar këtë projekt ne kemi ndonë në dy faza. Faza e parë e projektit është realizuar në objekte shkollore të komunës së Shtimës, ku përmes videoprojektorit policia nxënësve ju ka ofruar disa rregulla elementare sa i përket komunikacionit dhe këmbësorëve në komunikacion, ku me këtë rast në këtë fazë janë përfshirë gjithsej 546 nxënës të shkollave fillore të komunës tonë. Ndërsa në fazën e dytë projekti është realizuar në teren në praktikë, ku nxënësit bashkarisht me policët, përveç që kanë bërë demonstrimin se si këmësorët duhet të respektojnë rregullat në komunikacion si pjesëmarrës, të njëjtit kanë aplikuar edhe ndaljen e veturave bashkarisht me policët, ku nxënësit kanë pas mundësinë edhe rastin ta ndjejnë atë se si është të ndalësh një veturë në komunikacion dhe të kontrollosh dokumentacionin e veturës dhe të vozicit. Njëjtë ka qenë edhe ndoshta pjesa më atraktive për nxënësit, por edhe për neve si polici, mbi të gjitha edhe për qytetarët, për shkak se ne kemi marrë mendime të shumta edhe ato pozitive nga qytetarët sa i përket këtij projekti që është realizuar praktik. Andaj, duke mos ju marrë kohë më tepër dhe duke ju falendëruar gjithë juve që keni kontribuar dhe na keni ndihmuar në realizimin e këtij projekti, unë ndjerisht mund t'ju premtoj që ne edhe në të ardhmen do të mundohemi që të realizojmë projekte të ndryshme me tema të ndryshme, të cilat kanë të bëjnë me sigurinë e nxënësve në komunikacion, po edhe të dukurive tjera. Unë edhe njëherë ju falenderoj gjithëve për të gëzuar ishin edhe vijuesit e projektit. Unë jam Duart Rizani. Si në shkollë? Emi në Dora Kushtime. Si në klasë? E nën të kodë. Dhe keni marrë pjesë në këtë aktivitet policisë? Po. Qëfar keni mësuar këta? Kena mësu për rregullat e komunikacionit. Kemi mësu se si policia i ndalën veturat. Dhe sot u shërbit me minjoje, si pëndini? Nëse kam mësit të prezentuane? Unë jam Valder Nashiti. Valder në cilën klasini? Unë jam të 8-7. Cila shkollë? Shkolla e Mindoro Kushtime. Edhe ju keni vijuar këtë aktivitet policisë? Po, këtu ka qenë shumë mirë. Sigurisht që keni mësuar, apo? Po, kemi mësu për rregullat e komunikacionit. Shumë mirë kemi filluar. Dhe sot ponderoni me minjoje si bëndimi? Shumë mirë. Atë një emocion gëzime, apo jo? Shumë. Atëherë, suksesën të anë të. Falinderit. Policia rajonale frizohet me falënderim e nderoj kryetarin e komunës së Shtimit zotrin Emi Smali, drejtorin komunal të arsimit Hajrulla Ademaj, drejtorët e shkollave të Shtimit, ndërsa me mirënjohje ekipet e shkollave të mesme të Olta që morën pjesë në këtë projekt. Ftoj drejtorin e shkollës fillore Lazgush Poradrici Muzeqin, Adil Avdil.